Si, unë me najtë, e kurrin e kam pojnë këtë gjatë, nëse përshamu momentin që tjesht nuk ndjenë mod diçka për mund. Masuj më vëmë, që ta di ku jam e përshamu. E kërtoj që mund të biesh në dashuri, nështë edhe mas 20 viteve më tjesht me dika tjetër. Beson që nuk, se të që të më lëndoj, nuk më dhe më shumë se sa për më bënë shumë të më mirë me ditë për tete, më mirë me ditë për tete, dhe për halat të bërë zotin, dhe, po nuk të marinatë, se të në hej. Në grip edhe hajde. Po nështë ati se di, nështë me atar buri me të në hej, ata përvoj mi herë një open relationship, nështë ati ti je gati për të. Nështë open relationship? Se di, no, po pëthëm, është me komunikuar, është pa mirë se sa mi bë mas shpina. Edhe vjem shpiti edhe më du të rrgjë. Open pare. Ajo të vetë këtë, ajo. Dëmë të ndajemi pare që... Besa, të lutem kontrolej mikrofonin. Edhe unë të gjejë diko që mdo. O ti edhe ti ke zemër. Edhe po pra. Ti si njëri u mundë të mi vra zemër të pare për me shkuë. Kjo është adrenalin. E disa njerëzve, jo vetëm me shkuë, që me ndojnë për staj se nëse Mamori dhe që 10 vjet pa faqe na i tretu, mas 10 vjet kur nuk të mbanse këtë. Sa do të mënohesh dorë, çka do dash. Po do të thotë, është se kompo sa po. Ashtu kemi pas ndjenja për dikë. Kam e kërkuar. Ashtu kemi. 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 Asht